është partia e amanetit. Është partia e cila është nisur si piknisje nga një padrejsi dhe dhimbje e madhe personale për ta kthyer atë në një parti të madhe kombëtare të gjithë shqiptarëve. Dhe sigurisht që rrugtimi jon nuk ka qenë lehtë. E keni parë vazhdimisht, shoh dhe sot gjithë listat e partive të tjera janë plot me shqiptarë të çamërisë. Sa herë që vinë zgjedhjet, gëlojnë mbi ne. Por unë nuk kuptoj një gjë tjetër. Sa herë në parlamentin e Shqipërisë mund bëhet fjalë për thënë një fjalë për Çeçen Çame, nuk heshtin gjithsi fia e barit. Kemi parë rezoluta për Bosnjën, për Khmer të kuq të Kambodjas, për hebrejt, për nga mos dhe bëjnë shumë mirë, sepse kujtimi dhe kujtesa historike janë jo vetëm për nderin, por që ne mos t'i harrojmë dhe padrejësitë e mëdha historike. Po si është e mundur që nuk kujtohen një herë, nuk e thonë dot një fjalë pikërisht për drejtsinë e tragjedisë së shqiptarëve të Çamërisë, e cila u sakrifikua bashkë me Kosovën në vitin e mbrapsht 1913, pikërisht për këtë Shqipëri politike që kemi sot. Nga druan ata. Pse e kanë gjithë këtë frikë? Pse kur sot në etalon të gjithë botës demokratike janë drejtat e njeriut, e drejta e lëvizjes, e drejta e pronës, e drejta e jetës, dhe kur vjen puna për Çeçen Çame heshtin. Po kur vjen puna ama për të futur nëpër listat e gjithë partive tjera politike nga shqiptarët e Çamërisë, i keni plot. Madje jemi partia, do thoya, që prodhon edhe më shumë element, njëri më i mirë se tjetri.